kur para syve të shfaqet përmeti, përballesh me një tabel ku shkruhet, përveç detit, i kemi të gjitha. Shprehja në këtë rast duhet modifikuar, pasi përveç detit, në përmet këtë kohë. Gjen një grup piktorësh nga të gjitha treva shqipfolse, që i ka bërë bashk një simpozium artistik. Pranvera i ka dhënë oksigjen tjetër qytetit, që ofron pejzazhe magjike për fanatikët e Telajos, që kanë si objektiv Vjosën, lulet, gurin simbolik, natyrën e egër të pashoq, por edhe banjet kurative të bënjës. Kosta Zhonga është organizatori i këtij simpoziumi. Ai tregon se pse u zgjodh pikërisht për Meti për të ushtruar artin e tyre, dhe si është jetuarit dhe punuarit në të njëjtin vend për ditë me radhë me një grup piktorësh, ku veç se të bukurës, nuk diskutohet për gjë tjetër. Këtë periudhë e pranverës është jashtëzakonisht i bukur, sidomos bregu i lumit është gjë fantastike. Edhe gjithë miqtë e mi piktorë që kanë ardhur nga Kosova, nga Shqipëria, janë surprizuar duke pritur si të ndodhë diçka të tillë. Kjo një peizazh kaq i bukur, kaq veçantë, kjo zonë nuk e dinin. Me madje kam ftuar disa tjerë i presi ditën e sot edhe nesër disa piktor të tjerë. Sepse kam me shumë dëshirë që të vinë. Edhe ne i ftojmë një ditë. E mirë që mblidhemi të gjithë bashk, shkëmbejmë mendimet njëri me tjetrin. Edhe është një kënaqësi e veçantë kur shikon se një pjesë e mirë artistëve kanë ato që duan të shmangin njëri tjetrin. Kurse thua që punojnë të gjithë bashk. Pranvera Sulejmani është më e reja në moshë në grupin e artistëve. Ajo ushtron pikturën në Kosovë dhe përmeti ka pëlqyer tepër. Arti pikturik është mi preferuar i saj, por ne e gjetëm duke punuar një veshje me motive tradicionale të zonës, që duket se e ka tërhequr shumë. Unë, me të vërtet, kam bërë një rrugë shumë gjatë nga Kosova, që të vi deri këtu me ftesën e organizatorit që një kësështë dua dhe ta falenderoj, Kostën, kolegun tonë, që përmes këti simpoziumi ose rezidencë e artit na bani bashk këto njëve artistave nga Kosova, që të kemi mundësin të njihemi me kolegët tonë këto në Shqipëri, po gjithashtu dhe të shijojmë një vend kështu kaq të bukur, krejt gjithaja rrugë që e morëm nga Kosova, me të vërtit ke shumë inspiruse me bukurin dhe pejsozhin që e ka Shqipëria. Unë personalisht, kështu si piktore, si artiste, e gjej gjithçysh inspirimin tek natyra, por në forma abstrakte. Por gjithashtu më pëlqen dhe këto motive tradicionale, që po shifët edhe puna këto që e kam realizuar, është jam inspiruar dhe nga veshjet, ornamentet, veshjet të përmetit, veshjet tradicionale, janë kështu me figuracion, por prapë se prapë nuk janë komplet reale, veshje shumë të bukra, shumë pikturale, edhe kështu edhe në pikturë ka ndalë shumë mirë, sepse ju gjithmonë diçka e bukur që na e shohme, kur të e transmetojmë në Telajo, ju gjithmonë dhe njëjta. Po në këtë rast me këto veshjet kombëtare, tonat shqiptare që i kemi, pikturat asnjëherë nuk të shtojnë. Kurse për Adriana Markun, po ashtu piktore nga Kosova, përmeti ka shumë që të ofronë, dhe aktivitetet të tila shërbejnë shumë jo vetëm për të përsosur veten nga ana profesionale, por për të zgjeruar kontaktet me grupet e artistëve. Adriana zbulon dhe objektivat që i ka vendosur vetes. Organizimi është në nivel ma të mirë rënduan, gjithashtu është natyra që na përna frymëzon, që nga ana e punës, dhe me thare, po edhe nga ana dhe shpirtnore, më i me themu. Këtu mendoj dy punimit do t'ile, gjithashtu në shtaj bëjë edhe një tjetër për me pas një kujtjen prej përmetit, për me thënë tre. Gjithashtu kemi me vazhdu edhe matutjen edhe në Gjirokastër, ku edhe atje do të vazhdoj naturisht me dy punimet të tjera.
Pedagogu dhe njëherë as piktori Mikel Temo është fokusuar së tepërmit te puna e tij e këtyre ditëve të qëndrimit në qytetin e Përmetit. Natyra mbreslënëse e këtij qyteti thotë se u bën punën më të lehtë për të shprehur shpirtin e brendshëm artistik e për të shtuar në koleksione vetjake të artistit piktura ekselente. Për mua është një simpozium i nevojshëm për artistët, sidomos për ne që kryesisht punojmë në studio. Kjo është një mundësi për ta parë ndryshe pikturën mbi secili prej nesh. Kështu që një kontakt me natyrën, sidomos nëpërmet, është e vlefshme për ne. Duke ditur që Përmeti aktualisht është një vend turistik tashmë, ku njerëzit vinë për të parë Përmetin si qytet, edhe vendet e tjera si Leusa, Kisha e Leusës, këto bazenet e ujrave termale, dhe aktivitetet tona janë një pjesë e këtij promovimi turistik që i bën edhe qyteteve. Por kryesisht shkohet nëpër qytete të cilat kanë një peizazh të cilët i afrojnë artistëve një subjekt për të pikturuar. Kjo është një periudhë simpoziumesh për piktorët. Ato bëhen bashkë shpesh në këtë formë për të ndarë mendime, këshilla, punë për mbi të gjitha, për të dhuruar patepric atë që din të bëjnë më mirë, të bukurën. E ku mund të realizohet më mirë kjo se sa në Përmet?